shkurt kryetor, pra po du me rithekësu, se tasht, e kuptoj zonjën Hoxha që do me foli me mbrujt zotin Aliu këtu, po neve së qytet, Ferizoi tashti e ka ndonjë muri Berlinin në mes. E dyta, u tha këtu që projekti ka shkum 14 milion euro. E vërteta 5.6 milion euro dhe është 48% bi shpenzimet e paramenduara. E, me ju përgjith zonjë Hoxha tjetë në tha 50 cent. Unë pajtum që du mu pagu, po ka qenë 50 cent është bo 1 euro. Bash para se me orë mërgjimtorët, që o platë shkitje. E këta e kam bo edhe në vitin 2017. Para se me orë mërgjimtorët, pe 40 cent e kam bo 50, është pe 50 dhe 1 euro. Edhe e fundit, du të me kuptu që kjo nuk është be politike. Une e di që konë qytete, në diso qytete, në diso shtete trena për mi. Po neve se si Ferizaj na ka pengu shumë treni. Edhe ka qenë një projekt me 14 milion euro me shti treni në rrëtuk. Me e rusi natyrole, deri sa të bona ta me rrymë. E tashtë neve na keni shti në rrëtuk, treni keni lonë për mi edhe keni ndo me një murë në mes. Edhe kjo është problem për qytetin. Unë e shëtësit të tilë. Në është ako që të torë që pajtujnë, po është gabim. Edhe fundit, më koni Ferizojt edhe me thonë Ferizaj. Se thot, gjema një Ferizaj li, që thot kur të vetë që ka e ti edhe të Ferizaj. Se thot Ferizaj, Ferizojt. Në është asë ju pëlqem, bërna jena Ferizaj li, Ferizaj, zba më tonë morë që shtu qështiremi, na që shtu edhe du të me tregu. Falënderit.